Mirëmbrëma gjithëve. Me të vërtet është kënaqësi e madhe kur shikojmë të qesh plot të mbushur me mbështetës të Partisë Socialiste dhe të kandidatëve të saj për Kurimin e Shqipërisë. Edhe njerë ju falenderit. Sot prezentojmë këtu kandidatin e Partisë Socialiste, zotin Ardit Bido. E prezentosh Arditin në Konispol dhe në gjithë bashkim tonë është pak si e tepër, për të mos më thënë e vështirë. Arditi është një djalë saranjot, i limur, i rritur dhe i shkolluar në Saran. Më mbrapa vazhdon studimet në Tiranë për gazetari dhe pastaj në punë të rëndësishme deri në drejtor të Arshivës së Shtetit. Një detyrë të cilën e ka bërë me një përkushtim të veçantë dhe ka merita të veçanta personale për integrimin dhe përparimin, digitalizimin e Arshivës së Shtetit në nivele bashkëkohore, në nivele të krahasueshme me shtetet të tjera të Bashkimit Evropian. Përshëndetje gjithëve, mirë se keni ardhur në këtë takim elektoral të kandidatit Partisë Socialiste Ardit Bido. Një djalë i ri, energjik, me moshtëre, me iniciativë dhe me guximin për të hyrë kësaj gare politike do të thosha në qarkun e Vlorës. Qarku i Vlorës, i qark i vështirë, po ta shikosh nga jashtë, por Partia Socialiste ka përgatitur një listë kandidatësh që mund ta gjej veten secili prej jush, siç e tha dhe kryeministri, nga i Majtit e i Djathi, nga Çamit e Greku, nga pakicat kombëtare dhe ku do doni mund ta vini pikë. Pa dashur të zgjatet më tej, në 11 maj të gjithë shprehni vullnetin tuaj te Partia Socialiste. Ja lëm fjalën zotit Bido. Shpërnderit Erges, shpërnderit Kristo. Siç e dini, ditën e hënë në mëngjes ne do të jemi këtu bashkë me drejtuesin politik të qarkut të Bledi Çuçi dhe me kandidatin tjetër, Vasil Llajo, si dy kandidatë të cilën mbulojnë Bashkinë e Konispolit. Mirë po sot, unë doja që të hapja fushatën elektorale nga Konispoli dhe ju falenderoj nga zemra që jeni gjithë këtu sot. Ju falenderoj shumë, sepse e di që ju jeni këtu me zemër siç po vi dhe unë me zemër. Unë jam Ardit Bido, unë jam i lindur dhe i rritur në Sarand, unë kam origjinën, të gjitha origjinat e mia nga kjo treva jone e përbashkët, e cila shkon nga Borshi në Konispol dhe është një, dhe gjatë gjithë jetës time jam përpjekur që sa herë më është dhënë mundësia që t'i kthej sadopak rrënjëve të mia. Për mua politika është zemër, rrënjë dhe lidhje. Asgjë më pak, asgjë më shumë. Unë jam i lindur dhe i rritur në Sarand, punoj që 14 vjeç, më ka dhënë fati mundësinë që të kem pozicione drejtuese në privat që i vogël, që 20 vjeç kam qenë drejtues mediash. Paralelisht më është dashur si shumë prej jush që jeni me shpatullat tuaja, që nuk ja keni nevojën askujt, jeni me shpatullat tuaja, e bëni punën me djersën e ballit dhe ja dini të çani jeni me djersën e ballit, dhe mua më është dashur paralelisht jem pedagog në universitet, jam profesor i asociuar, më është dashur të punoj disa punë, jem në administratën shtetërore ku kam kaluar disa stade dhe fundit është 9 vitet e fundit si drejtori i përgjithshëm i arkivave, e paralelisht me këtë një sër projektesh, të cilat i kam ndërmarrë gjatë jetës time. Në çdo etapë të jetës time, sa herë kam pasur mundësinë, i kam kthyer syt nga kjo zonë, përfshi dhe Konispolin. Përpara shumë vitesh kur është bërë reforma territoriale, ishin disa harta në lojë. Shumica e hartave nuk e përfshinin Konispolin si bashki. Por kjo hartë që u miratua, unë kam fatin dhe nderin të kem qenë pjesë e grupit punës, të kem qenë një nxitës që në zonën tonë, në këtë pellgun tonë të madh, të kem edhe unë atë pjesën time që Bashkia e Konispolit sot ekziston. Dhe po ashtu, mua më gjeni këtu çdo verë. Më gjeni çdo verë sepse si në Konispol, si në Saran, si në Delvin, si në Himar, janë zona të cilat unë i konsideroj të mia. Arsyeja pse unë e njoh Ergesin nuk është politika. Është sepse ne sa herë kemi pasur mundësi në institucionin që drejtoja, kur kishim mundësi në një ekspozite, vinin këtu, vinin në këtë zonë. Patjetër kemi pas në gjithë Shqipërinë, por
ati ku të rreth zemra në mënyrë krejt natyrshme ti jenë qik subjektiv. E përqëndron vëmendje më shumë. Prandaj, unë këtu vi me zemër, jam çdo vit dhe do t'jem çdo vit. Sot kërkoj që t'jem edhe përfaqësues i juaj në parlament. Ne kemi në 11 maj një zgjidhje e cila është e dukshme. Partia Socialiste e Shqipërisë dhe numri 5. Është zgjidhje e vetme e cila na duhet ta përkrahim të gjithë, të majt e të djathtë, pa dallime, në mënyrë që të mund të ecin para. Kjo nuk është thjesht retorik politik. Ne kemi përpara një sfidë e cila është e dukshme në horizont. Në vitin 2027, sipas Bashkimit Evropian dhe jo sipas neve, ne mundet që të mbyllim negociatat dhe brenda 4 viteve të ardhshme ne të kemi hyrë në Bashkimin Evropian. Kjo nuk është romantike. Këtu në Konispol njerëzit e kuptojnë më mirë se sa ndoshta kudo. Sepse shohin sa e kanë subvencionin e tyre të bujqësisë dhe shohin çfarë ndodh vetëm pak qindra metra më tej se sa kanë në sa javë subvencionin e bujqësisë. Duhet ta kuptojmë të gjithë, subvencioni i bujqësisë në sa javë është i njëjti si kudo në Bashkimin Evropian, sepse Bashkimi Evropian gjysmën e buxhetit të vet e harxhon për bujqësinë. Ditën që ne hymë në Bashkimin Evropian, subvencioni i bujqësisë do të rritet në të njëjtën nivel siç është në sa javë. Nëse sot ne kemi probleme me certifikimin e produkteve tona, certifikimi i produkteve në Bashkimin Evropian është i njëjtë në çdo cep të mundshëm Bashkimit Evropian. Ditën që ne hymë në Bashkimin Evropian, ne do të kemi produktin ton që mundet të shitet lirisht kudo. Dhe në këtë zonë punëtore, në këtë zonë e cila nuk i ka kërkuar kujt ndihmë, punon që nga mëngjesi deri në darkë, në këtë zonë që ndër të pakta në Shqipëri, që në mëngjes ti s'mund të bësh një aktivitet elektoral, hiq ditët e pushimit ndonjëherë, sepse në këtë zonë njerëzit punojnë, e kuptojnë më së miri pse kjo është sfidë. Është një sfidë që të majve të djathtë. Këtë herë të harrojmë dallimet politike dhe të bashkohemi në numrin 5, sepse nuk është çështje e Partisë Socialiste apo Partisë Demokratike, është çështje e të ardhmes tonën dhe të fëmijëve tanë. Prandaj kam një thirrje të veçantë për çdo të djathtë. E kuptoj nostalgjinë. E kuptoj shumë mirë lidhjen emocionale. I kuptoj shumë mirë të gjitha këto elemente të cilat i bëjnë që të votojnë djathtës. Këtë herë dhe vetëm këtë herë, ata kanë detyrim dhe obligim moral për fëmijët e tyre dhe për veten e tyre që të kalojnë një herë anën dhe të votojnë për integrimin ton, për subvencionimin në bujqësi, për certifikimin e produkteve, në mënyrë që të kalojnë sa javë pa nevojën që të kalojnë nga pika kufitare, pavarësisht se janë lehtësuar rruga për pikën kufitare, po pa fare pikë kufitare. Të kemi mundësinë pra këtu në Konispol, ne të jetojmë njësoj si këtu, si për te kufirit, me të njëjta të ardhura, me të njëjta mundësi. Dhe çdo i djathtë duhet ta kuptojë mirë që këtu është Partia Socialiste Alternative e vetme, jo thjesht sepse është sot në pushtet dhe po e çon para këtë gjë, por sepse çfarë do lloj ulje peshë specifike të Partisë Socialiste nën kupton cëndim të reformës së drejtësisë, që është oferta politike përballë, elemente të tilla të cilat Bashkimi Evropian nesër ne do ta pengojë vijimin e kësaj procedure që kemi nisur. Dhe kjo është një sfidë tona e përbashkët. Ama, sot kemi mundësive të një zgjedhje tjetër, prandaj jemi disa kandidatë që secili prej nesh ka ofertën e vet politike. Dhe secili prej jush do të vendosi me vullnetin e tij se kë do që të ketë përfaqësues në parlamentin e shqiptar. Këtu në Konispol, sikurse në fakt gjithë zonën tonë, po veçanërisht tu, unë dua që t'ju hedh një sfidë. Kush do të përmendi Konispolin në parlament? Kam 17 vjet në jetën publike. Kam 17 vjet që ai jam unë, ai që shihni në televizor. Nuk është puna ime ajo, ai jam unë. Puna ime është të sjell financime, të mundsojmë mirë menaxhim,
të mundsoj që të mund të sjellim një rezultate dhe produkte, ai që është në televizor jam unë. E kam përmendur termin Konispol 17 vite të jetës sime publike. Nuk kam çfarë garancie më shumë t'ju jap që nesër në parlament do të përmendet Konispoli dhe problemet e Konispolit. Sfida që unë ju hedh juve sot dhe ju hedh të sfidë që ta përcjellni në të gjithë të bashki është a ka tjetër i cili do të përmendi termin Konispol në parlament. A jeni të kënaqur me sa herë janë ngritur çështjet dhe problemet e Konispolit në parlament? Nëse nuk jeni të kënaqur, këtu më keni. Nëse nuk jeni të kënaqur, jeni të sigurt se unë do ta përmend. Sfida ime është që problemet të cilat ju keni të mundet t'i çojmë në institucione për t'i dhënë zgjidhje. Qoftë duke përmendur Konispolin në parlament, qoftë duke trokitur derë më derë në për institucione, ato që dita bëj shumë mirë, ato që lidhjet e mia në Tiranë, realiteti administrativ dhe politik i Tiranës që e kam mësuar dhe kam treguar veten se dita bëj, do të vi në shërbim të kësaj zone. Prandaj, kjo është sfida të cilën unë duaj që ta përcjellin në gjithë bashkim, secili prej jush, nëse duan që të përmendet Konispoli në parlament apo jo. Zgjidhja është e juaja. Dua të jemi qartë. Këtu në këtë qytet ne kemi shumë arsye pse të votojmë Partinë Socialiste. Një ndër to është ky shesh. Shumë njerëz të cilët kërkojnë sot votën nga shumë parti nuk kanë qenë ndonjëherë në Konispol përpara se ky shesh të bëjë. Ky është një investim i Partisë Socialiste. Kjo është një piknisje e asaj që duhet të jetë Konispoli nesër. Konispoli nesër duhet të jetë një qendër turistike. Konispolatët, gjithë banorët e kësaj bashkie, janë ata të cilët me punë kanë treguar që në ndërkohë që shumicën e vitit janë në bujqësi, në verë plotësojnë gjithë vakancat që kërkon Saranda në turizëm. Unë them që zgjidhja është këtu. Dhe nuk kemi pse të shkojmë larg. Jemi të rrethuar. Kemi Korfuzin përballë, kemi nga ana tjetër Gjirokastrën. Dy zona të cilat kanë turizëm 12 muaj në vit. Dy zona të cilat kanë gjatë gjithë vitit në çdo sep të tyre turistë që hedhin para. Gjirokastra, në ndryshim nga zona jon, nuk ka det. Ka deputet zona ama. Gjirokastra, në përmetin e Gjirokastrës, ka turist 12 muaj në vit. Përmeti i Gjirokastrës është Konispoli i Sarandës. Pyetja pse? Sepse kjo zonë ka nevojë për koordinim dhe përfaqësim, në mënyrë që modelet e suksesshme të cilat ne i shohim në zonat e tjera t'i sjellim këtu. Nuk mundet të vijojë turizmi në Sarandë dhe në Ksamil dhe në Himar dhe në Vlorë vetëm me rërën, restorantin dhe barin. Aq kohë sa do të vijojë në këtë drejtim, ju e dini, po ai sa unë e di, se unë jam djali zonës dhe jam çdo muaj këtu, që ky turizëm na sjell turistin me 5 euro. Nëse ne arrim që të zgjerojmë ofertën turistike dhe të sjellim këtu në Konispol, që ka shumë për të treguar, turistë të cilët do të hedhin para në Konispol, atëherë ne do shpëtojmë në Sarandë. Do të sjellim nga turist me 5 euro në Sarandë, do të sjellim turist me 10 euro, që argjon 7 në Sarandë dhe 3 në Konispol. Kjo ka nevojë për koordinim dhe kjo ka nevojë për deputet të zonës. Kjo ka nevojë për njerëz të cilët janë 4 vite, çdo ditë që shkelin çdo sep të zonës, që merren me koordinimin e zonës, që në bashkëpunim dhe në simbiozë me bashkitë dhe me pushtetin qendror mundësojnë zgjerimin e ofertës turistike. Nuk ka asnjë arsye që djemtë vajzat e Konispolit të shkojnë çdo verë në Sarandë, kur në fakt do të mundet që këtu të presin turistët dhe të presin paratë e turistëve. Këtë gjë mund ta bëjmë bashkë dhe vetëm bashkë. Dhe për këtë duhet vota juaj për Partinë Socialiste
duhet dhe vota juaj për emrin tim. Kjo është oferta ime politike për të gjithë zonën tonë. E dyta, që besoj se është më e rëndësishmja, është çfarë do thotë deputeti i zonës. Kam drejtuar 9 vite një institucion, në të cilin shumë prej jush ka rastisur që të marrin shërbim. Ka rastisur që të gjejnë diku numrin tim telefonit dhe të më shkruajnë. Dhe e dim një pjesë e juaj që 90% rasteve ai telefon është hapur. Numri im i telefonit është i njëjtë që 22 vjeç. Kjo është fushata e 8 që bëj. Që do thotë që jam përballur me njerëz, kam marrë përsipër përgjegjësi dhe më është dashur t'ju përgjigjem. Që do thotë që kam drejtuar institucione, jam përballur me qytetarë pa dallime, asnjë lloj dallimi politik, fetar, krajinor, etnik, ku e diun çfarë, dhe më është dashur të përgjigjem. Kam vetëm një numër telefoni që 22 vjeç, që nuk ka qenë kur sekret, që është i njëjti që është në kartë vizita që keni ju. Sepse për mua, deputet do të thotë më shumë investime për zonën, më shumë koordinim për zonën dhe një telefon që qëndron hapur për problematikat e njerëzve. Të cilat, unë dithem jo. Në çastin që është një problematik që nuk zgjidhet, dithem jo. Në çastin që është një problematik të zgjidhet, unë jam i gatshëm që të zgjihem me këdo që ajo të zgjidhet. Në institucionet tona dhe në nivel vendor, shpesh herë kemi probleme se nuk na përgjigjen institucionet. Dhe kjo është normale. Është normale sepse institucionet përbëhen nga njerëzit. Dhe nëse ju më gjeni 100 njerëz të kulluar, atëherë edhe unë bie dakord që çdo gjë duhet shkojë vaj. Por ama, vetëm me Partinë Socialiste këto institucione mund të shëndoshen, dhe nga ana tjetër vetëm me një deputet zone mundet që çdo padrejtësi e cila na vjen nga individ të caktuar brenda institucioneve të zgjidhet. Unë kërkoj që bashkarisht ne të mundet që të kemi një deputet nga zona i cili do të mundet që të përgjigjet që në ndërkohë që bashkia ja del dhe thith investime siç ka përgjigjet këto vite, duke sjellë ndryshime të mëdha në zonë, të ketë edhe një zë më shumë për të sjellë investime më shumë për zonën tonë. Unë kërkoj që ne të votojmë Partinë Socialiste dhe emrin tim në mënyrë që ndërkohë që institucionet dhe bashkitë e zonës bëjnë punën e tyre dhe institucionet qendrore bëjnë punën e tyre, Hallka Lidse, që është deputet i zonës, të mundet ta kthejë këtë zonë në zonë turistike për të sjellë qindra mijëra euro më shumë që në fund të ditës do të jenë në përfitimin tuaj. Unë kërkoj që të mundet të zgjedhin Partinë Socialiste dhe të kemi një deputet zone në mënyrë që të përballemi përballë institucioneve kur s'na përgjigjen, sepse kanë për detyrë të na përgjigjen. Ktu në Konispol nuk kanë disa lidhje emocionale. Ky qytet është një qytet që unë e vizitoj shpesh, sepse kam 17 vite të jetës publike që flas për këtë zonë. Që flas për fshatrat e kësaj zone. Që kërkoj në hapësirën mediatike që të ketë më shumë vëmendje në këtë zonë. Dua t'ju bëj një thirrje thellësisht politike. Çdo vot e cila shkon për Partinë Demokratike dhe për partitë e tjera të vogla që kanë dalë në skenë, qofshin ta me djem të kulluar të mire, vajza të kulluara të mire, është vot e çuar dëm, e cila prodhon mandate njerëzish të cilëve ju nuk ju keni telefonin, nuk ka shkel një ditë në Konispol dhe nuk kanë çfarë zgjidhje t'ju japin. Sepse sistemi zgjedhor pa mundson që partitë e vogla të kenë mandat dhe e ka shumë të qartë se cilat janë mandatet që mund të vinë nga partia më e madhe e opozitës. Nëse shpërdorojmë votat tona në këtë formë, për shkak të sistemit, prodhojmë deputet njerëz të cilët kur nuk do t'i përgjigjen Konispolit, kur nuk do ta përmendin Konispolin, kur nuk do të jenë në krah të bashkisë dhe të institucioneve të tjera për të zgjidhur problemet e Konispolit. Po ashtu, edhe në kahun ton, këtu është pjesa që Lëmënjan, Ergesin dhe Kriston, është kërkesa ime. Saranda, Delvina, Konispoli, Finiqi, Himara. Konispoli, Finiqi, Saranda, Delvina, Himara. E ti them gjitha variantet që mos ketë asnjë keq kuptim
sepse për mua të pesta këto bashkie gjithë kjo zonë është një. Nëse ne nuk zgjedhim ashtu siç duhet, ekziston risku që të mbetemi pa një deputet të zonës. Nëse ne nuk e orientojmë votën te deputetët, te kandidatët të cilët vinë këtej, i dim problemet, i dim dorë të parë, ne riskojmë që të kemi të gjithë deputetët miq tan nga Vlora. Çështja është kush do përgjigjet për Konispolin, kush do përmendi Konispolin dhe kush do të përgjigjet në telefonin tuaj për problemet personale. Ndaj, për gjitha këto arsye e për shumë të tjera, unë dua t'ju bëj një thirrje që të trokasim shtëpi më shtëpi. Nëse cilën prej 13 fshatrave të Bashkisë Konispol, të cilat unë të paktën i kam vizituar një më një në momentet ndryshme të jetës time, mund t'i rendis pas një problem të gjitha një më një sot, mund të flas për rrugën e Janjarit që ka nisur të shtrohet, mund të flas për problemet e Ninatit që mund të jetë një pikë turistike që mund na vinë shumë turistë, sepse ka qenë rektori i parë i Universitetit të Istanbulit atëherë, dhe këta turistë të vinë atje dhe t'i shfrytëzojnë dhe Saranda, mund të flas për Markatin dhe për Shalsin, mund të flas për Dishatin dhe për Vërvën, mund të flas për Shëndellin dhe për Vrinën, mund të flas për Mursin dhe për Xarën, mund të flas për Çiflikun dhe për Konispolin. Për secilën prej këtyre zonave, ne na duhet një përfaqësues që mund të flasë për to, që e di kush është Bregu i Koçit dhe çfarë probleme ka rruga te Bregu i Koçit, që e di që gjithë zona e ka ujin, e kemi një fshat që ka nevojë për investimin final për ujë, që e di se këtu ka pas probleme me energjin dhe e di që kryetari i bashkisë me ish deputetën e zonës me ministrin përkatëse po e zgjidhin këtë problem energji, që e di problemin e secilës prej hapësirave tona dhe të gjithë grupeve të interesi që e përbëjnë këtë bashki dhe që mundet ta çojë përpara. Kjo është oferta ime politike. Dua t'ju kërkoj që deri 11 maj ne të mos rendim, të shkojmë shtëpi më shtëpi, të majti dhe të djathti, të kërkojmë votën për numrin 5 për Partinë Socialiste dhe siç unë vi me zemër, se me zemër kam qenë këtu për herë, kërkoj mbështetjen tuaj personale me zemër në mënyrë që të mundet të jem dhe unë përfaqësuesi në parlament i Bashkisë Konispol. Shumë faleminderit. Tani, duke qenë se këto mitingjet që flasin 3 veta dhe pastaj mbyllen, unë nuk i kam qejf, do të doja kush do prej jush të thot diçka, të ngrënë një problematik, të diskutoj mbi çfarë ne duhet të bëjmë, të ngrej dorën dhe stafi do të sjelli mikrofonin në mënyrë që të mund të kuvendojmë. Përshëndetje të gjithëve, ju falenderoj për pjesëmarrjen tuaj këtu në promovimin e Ardit Bidos si deputet i arshëm për të përfaqësuar në mënyrë sa më korrekte dhe dignitoze zonën tonë. Përsa e një unë Arditin dhe kam ndjekur, është një djalë shumë i pregatitur, i lidhur me zonën dhe kam besim që në qoftë se ne e mbështesim këtë djalë të gjithë pa përjashtim në datën 11, duke votuar së pari Partinë Socialiste numrin 5 dhe sigurisht Ardit Bidon. Mendoj se do të jetë përfaqësuesi më i mirë i zonës tonë dhe ka treguar në këto 18 vite të punës tij për të bërë lidhjen ndërmjet pushtetit vendor dhe qendror dhe të gjithë institucioneve. Dhe kam besim që të gjitha hallet personale të gjithë secilit që ka, ti djalë do të mundohet që të zgjidhë. Ardit të uroj suksese. Faleminderit. Ju falenderojmë për pjesëmarrjen, edhe një herë ju urojmë gjithë mirat dhe në datën 11, siç e tha dhe kandidati për deputet, te numri 5 të Partia Socialiste. Mirupafshim. Shumë faleminderit gjithëve, shumë faleminderit. Shumë faleminderit.